Dy pacientët e lënduar nga aksidenti tragjik në Bullgari që janë të shtruar në klinikën për kirurgji plastike në Shkup, do të lëshohen për mjekim shtëpiak. Pritet që nga spitali Sofie Spirogov në Shkup të mbërin edhe 3 pacientë që ishin lënduar nga aksidenti tragjik në autostradën Struma më 23 nëntor. Bëhet fjalë për një burr bashkëshortje e tij dhe për një vajzë të re që do të transferohen në klinikat e Shkupit. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçi njoftoi si njëri nga 3 pacientë tashmë është nisur nga Sofia, kurse dy të tjerët do të mbërin në mbrëmje. Me siguri se të tre do të mbahen sërish në klinikën për kirurgji plastike. Të gjithë ndjehen mirë, ata që janë në Sofje, por edhe këta tre që do të mbërin. Mirë ndjehet edhe pacienti operuar dhe tashmë ka nisë të ecë. Sipas komunikatës zyrtare të Spitalit të Sofjes, pacientët janë në situatë stabile dhe të mirë. Në aksidentin e trafiku që ndodhi në autostradën Struma, jetën e humbën 25 shtetas të RMV-s, kurse 7 ishin lënduar dhe trajtuar në Spitalin Pirogov në Sofje.